Shoqëndërtori zoti Haskuk. Unë jemi duke punuar që të fitojmë pa balatosh, mos me upë shumë kohë, edhe me vazhdu projektet e mira për Prizrenin. Qytetarët e din që shka qenë gjendja më herët edhe që është tash, edhe rezultatet për zgjedhjet qendrore kanë tregu këto, se me një farë aspekti edhe aty vlerësohet qeverisja lokale. Edhe unë mendoj që pa marë parasysh, domthonë, disa personave të cilët kanë zërin e lartë dhe janë vokal në shumë vende, shumica absolute e qytetarëve të komunës Prizrenit janë të kënaqur me gjendjen e ose qeverisjen lokale edhe do të fitojnë pa balotash. Shumica absolute nuk duket, kjo është rezultati i pollit në Facebook që e kemi vënë, a jeni të kënaqur me punën e kryetarit, se vlerësoni pra punën e kryetarit Mitar Haskuka, mirë 51% kesh 49%. E kaloni për pak testin, zoti Haskuka. Një koment shkurt të...